Si atje si këtu tash. Megjithatë sa të merr malli për Kosovën kur si e këtu. Kur vi këtu mbushëm shpirtërisht. Shpirtërisht jam i mbushëm. Kosova është pjesë e rinis, pjesë e jetës, adheu, gjitha. Po çfarë të mungon më shumë prej Kosovës kur je në Belgjik? Dhe sot shqetëson është fakti që shumica e rinjve po e synojnë me kur jam këtu vetëm fëmia mungojnë. Tjetër jo. Tjerat kam këto. Po e praktikoni me fëmijët me ardhë shpesh? Po, vim. Sëpari juraj për emisionin, është një emision i veçantë, jo pse jam këtu, musafir, por e rezaton një pozitivitet jashtë zakonshëm, dhe i bën edhe musafirët me undi mirë, po undi mirë në këtë emision. Përshëndes gjithë dëgjusit e televizionit juve TV, dhe uroj që kjo emision të ketë pa fundësi. Na jemi pozitiv, po i tërhekum edhe njerëz pozitiv, që është e vërteta. A, i ke po, krejt njerëz pozitiv i kena në studio. Gjanat më të mira njët janë falas. Është me busqesh, me falenderue, me respektue, me nderue. Gjanat më të mira janë falas. Po sa konsideroni që këto vlera kanë humbur në traditën tonë shqiptare? Sëtë, në ditët e sëtëme. Sepse dikur besa e dhonë ka qenë fjale madhe, sikur edhe falinderimi e mirë njuhja. Pak ndoshta e në zbet e një piesë, po jo, prapë e gjithsojnë. Ato e në gjene, nuk janë që dishka që artificiale, por nga njëherë zbehen, po jo. I geni kënduar shumë atë dheut, luftëtarve të liris, jetës e dashnisë, mbit gjitha, a i kështë pas me ndundu njëherë që këto kongë do t'i përjetësh edhe vetë, në idin e largimit nga Kosova. Temat e kangve janë vetë jeta. Ka edhe adetarizm, ka edhe dhimbje, ka edhe mal, ka edhe gzim, ka edhe dashuri, gjithçka. Gjithçka që është jeta është vetë kanga, sepse kanga është pjesa shpirtënore e një populli. Dhe këngëtari merë subliman ato vlerë, ato edhe i thurë në kangë. Shtu që gjitha gjanë që e përfaqësën jetën, e përfaqësën edhe kongën. Dhe unë kam pasë shumë kongë, është të vërtet që kongë ndoshta matë mirë atë gurbetit i kam pasë kur s'kam qenë gurbet, por kur ishëm vetëm në për turnejën e për Evropë, dhe nuk kam mëndu kur. Po, jeta, valët e jetës të përplasin, andeje, këndeje, por duhet sfit, duhet me i përbalue, sepse Gjermante ka një fjallë, thujnë, gjithdo vështërsi që nuk të mytë, vetëm banë matë fortë, kalitë. Dhe... Po me gjitha qysh është me qenë fizikisht në vend të huaj, e me zemër e me shpirt në atë dhe unë tëndë. Se duket si kur e bën një jetë paralele. Po. Tash është pak më ndryshe, se për para. Tash televizionit i kemë krejtë, që a gjithdo një Shqipë, i kemi në satelitë. Komunikimit ashtë është i mundë shumë me Viber, me kamerë, në gjithë moment, me familje, me miqë, me shokë, me është interneti, të është mundësit komunikuse janë te për të më dhaqë. Kushka besu që vjen një ditë që do t'i kemi këto me komuniku, ku t'i është mi dismali atje, me komuniku me qoftë në Amerikë, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipni, qoftë kudo. Pra janë mund rritë mundësit ashtë. Edhe në ditë ka më ardhë që si me punu në Prishtinë, si në Gjermoni njëjtë, sepse për dy orë janë, është afru bota shumë, është zvëglu në aspektin e ullëtimit edhe të komunikimit. Po me gjithat, gurbetqart e mëqëm, i përjetojnë shumë kangë të gurbetet. Unë e punis në prej faktit që isha para disa kohë të tezet e mija që jetojnë Gjermani, dhe gjatë rrugve, s'ka me ndu që erë pranvera në për autostradat atje në shëqrujke non-stopë. Po, e kam punu në vitin 1995, kujtaj. Dhe e kam pas, po thuj se si kangë rezervë të albumit, po e doli me e mira. Dhe kur nuk djetë që disa kangë lezin ma shumë, kam pas fatë se kam pas mi që bashkëpuntorë të mirë gjithmonë. Edhe unë e them gjithmonë se kangë të mira, punë të mira nuk bëhen vetë. Duhet miqë, shokë, bashkëpunëtorë të mirë edhe profesionistë për me realizu kangë të mira. Dhe unë kom pas atë fatë që kom pas gjithmonë bashkëpunëtorë të mirë, të kangëve edhe
Kam pas edhe hite shumë për ata. Është shumë e vërtet, në fakt, unë e thash edhe në fillim që emri juaj në skenën muzikore është i palëkundshëm, sikur edhe krijimtaria juaj e jashtëzakonshme. A kemi kënaqësinë këtë këngën për Gurbet Qart me e këndu live në studio, në shoqërimin e Florentit? E, në ardha tja këtu? Jo, mundem edhe prej vendit, mundem edhe prej vendit. Do shtë mësë është ma mirë me... Në regull, si do që ndihesh më mirë, hajde po e ndëgjoj me knatësia. Ma mirë nga Florentit, se kjo është... Kështu janë atë festës, Florent, o? Mjeshtë e rikësaj... Gjithë qka me sigurit të plot. Ja kam lakmi se kjo i realizan gjitha zhandrat muzikore këndon me shumë mjeshtëri. Qështu, po munduam, po munduam. Me jau këthi shpinën familjes me dhën lëm të mirë. Me jau këthi shpinën familjes me dhën lëm të mirë. S'kam kujtu se më gjenë pranë verab, tu i punur në dhejnë atjera, do ka tona i lëm të djera. Haj moj jetë e zezë. Faleminderit shumë faleminderit. Për ndryshe, këto këngën dëgjojmë shpesh në për studio, në për televizion, a? Po... Vjëndina, po më thëtë në vesh përmendë, që unë e mas shumë te. Disa kanë kanë betë hitet gjata, kjo për shemëll, një grush dhe dhe... Po, zotri Cervadiku, qësh është ndjenja, pavarësisht doljeve të reja në skenë, pavarësisht hiteve që janë kriju ndër vite, pavarësisht edhe artistve që i kanë ripërpunu e risjel kongët e tua, me qenë aty të dëgjushmet, pavdekshmet, pëlqyshme për krejt audiencen? Kongët banë për masën, për popullin, për nësë ato pritën, është ndjenje mirë. Unë ndje mirë që kangë që i kam punu para 20-30 viteve dhe sot është e pa mundën, qovë në brambje, qovë në festa, këtë një grush dhe Shqipërinë e dua, që i kam punu në 1997, sot, 97, falë, 1997, sot është hitë që i vetë më gonë, po gjithë këngëtarët këndohet që ku do në për diskoteka, në për dasme, në për mbramje, në për... Dhe është ndje një mire e që kanga ka rritë bata që e dashën për publikun. Po, me gjithatë, së e praktikon, ndështë edhe prej asoj që e kalon njëtë me sielë dhe në përmes kongës, ose për ato që e kalon të afërmituaj, sepse po lidhëm edhe të një këngë që ja u këndon vajzave që i konsiderën shërbet i shpis. Po, ka dhe tema sociale, ka tema familjare që... është një kangë për djalin, është lindja djalit, pas taj për vajzat, kam vajzat është pranvera jetës, është fakt kjo. Kam pas të e pa tema gurbeti, të mali, balada, kangë dashnije. Unë në fakt jam afirmu me kangë dashnije. Me dy kangë të Salimanit, më e mira Bregu të Semit, dhe më e mira nga Gjakova. Që unë a i ka kënu me një qifteli, unë i kam kënu me orkester, folklerike, dhe kanë qenë hitet viteve 1982 e këndej. Kam pas Ljaramanisht. Në fakt Ljaramanisht, sepse nëse kujtojmë kohën me babajnë për Oda, ajo është një periudhë tjetër. Sot mungën kohën në për Oda. Babaj ka qenë një raksot i një orë që është të vërteta. Koha mungën vetëm timin ka pëngu, se ato u bëj këtë tim që sikur ne kem rrugën e trenit e kem afer që shkon për pej. E kem tunelin afer, e kur ishin ato lokomotivat me avull për para, edhe një 10 minut të adil këtim për e tunelit. Edhe një dhe u bëjke njejtë. Sikur, e timi për i tuneli kur dilke. Me gjithat ka qenë ndryshë, me umbledh farefisi në një dhomë, me i këndu adhëjot e dashnis. Atu jem afer publikut, e ndjen mangat. Qërë, ne ka kongë që 20-30 vite, por sahar e kënoj, se publiku nuk është kur i njëjtë, sarek ne është premier, e marë sikur me kënu për hërtë parë, sepse mësafjertin tjerë, edhe emocionet, nëse nuk e ndjenë kangën, nuk mundesh me transmitu emocionet. Dy gjana së mundet njeriv me i mashtru kur, kamerën edhe mikrofonin.
Ato, e din Florenti ma mirë, kur e këna me shpirt, edhe kur jap shpirt këngës. Ka shumë këngëtar të mirë, po ka disa që nuk arrin me transmetuat emocionin në shpirt në orët e kënga. Ka nështë këngëtar, jo me vokal ku me disa, po atë shumë japin shpirt, po ma shembul Sabri Fejzullahu. Sabria nuk ka këngëtar shqiptari që din me dhonë emocion këngës, edhe nështë këngëtar i shumë hiteve, i veprave, po qatë shumë jap shpirt këngëve, qatë shumë i përjetën këngë që është rast unikat është. Me dhëtë një përjetim që është zakonëshën e jap edhe ti në skenë, një ejtësi si i madhe i Sabri Fejzullahu. Mundohem, ka herë edhe kur jam në studio, qes me duvre, me kome, me kështu, ata... Nuk po të shë kërkush, veç këna. Po në ardhëza mikrofonin ata në studio ati. Se mundohem me përjetu kërë e kënej. Tash nuk mundemi të gjithë njejtë si Sabriu, po mundohemi. Tash emocione më të mba ke pas kër i ke këndu djallit apo vajzave? A më një donë këta? A më një donë gjishtat të dorës? Së më nëshme ndonë, njëjtë. Në fakt, këngën për vajzat e sjellë në një kundë, është ta kur gëzimi madhë ka qenë me lindë djallë, e jo i njëjtë kur kanë orët vajzat në jetë. Është, në botë është rast i njëjtë, është që gjithë kundë botë, vajzat jenë matë lidhëna për babëllarët. Për babëllarët, e djemët jenë ma shumë lidhën për nanat, shtu. Tjetër kush i jep ato emocione, ato. Po, është të vërtet, unë ma herë për pare ka përnu lindja djallit e kom pas një kangë, edhe ma bënë e kom pas kangën e dvajzeve. Dhe është një kangë që është ndëgju shumë, pritë shumë mirë, është... Po, kangët... Kangët du t'jep një mesajë. Nëse kënga nuk e transmiton një mesaj, nuk e jep një porosi për ata që ndëgjojnë, më thërë është, nuk e di, a ja vlenë me kënue. Nëse kënga e ka një porosi të mirë, qoftë kënga dhëtarët, qoftë kënga dashnjisë, qoftë kënga e gurbetit, qoftë, do ta lidhë me atë pjesën që ta qenë një porosi të mirë. Ju e përmendët që e lidhje e veçant e vajzave, është me babalarët, në anën tjetër e djemveve, me nënat, por që është të vërtet, a ju jeni munduar të jeni edhe nënë dhe babë për djallin, a? Thëmë drejten e djallin është shumë i lidhën me mu, edhe sa këmë pasë bashkëshortën djallin, ka qenë shumë i lidhën. Ndoshtë të ma shumë, se me bashkëshortën ka qenë i lidhën me mu. Se akumë prishëm, e këmë pak ma tolerant, dhe është unë me tretë jam, së më i dajë, si kur gjishtat, me tretë jam i lidhët shumë, me fmi, dhe se di sa kam arrit me që t'jem edhe të takem rolin dë prendeve. Por, që shka qenë përgjithsia për juve? Sepse ju në fakt e keni marrë një mision të tilë. Atë mision e ka marrë pa dëshirën time, pa është fati jetës, po një mundue. Një mundu të jemë gjithmonë për antyne, një mundu që të jemë edhe babë dhe nanë, një mundu që të edukoj drejt, të transmitoj edhe ato që jenë traditës familjare. Ka qenë një emision një televizion, kur dilke edhe unë jëmë Kosovë, shpesh i thirë, ullë nuk tu, shikone se nuk është tjeta krejt, është dhe ona tjetër e medaljes, është që do të timsojnë, t'i dinë ato. Edhe pas taj është transmitu, se fëmija mi tani kanë këma dhe shumë human, kanë bëha dhe ku ka rast të kështu të ndryshme, ju kanë dihmu njerëzve. Kanë kry studimit tretë, popunojnë, familje kom bajt largë, medijave, largë publikut, nuk kom desh që ata kanë zgjedhat drejtim edhe nuk mune ja kom respektuve, asë nuk postoj foto me familjes, asë me fëmijes, tu t'im baj, anën privat është private. Unë jam njëri publik, po fëmija jam... Me mullet merën medjat, fëmijet nuk dun, nuk kanë medjat nevoj me umarë me ta. Ata kanë zgjedhat rrugë, djali është shumë talenti madhi kongës, po nuk e di... Nuk e dënë skene, skene nuk e dënë atë, ka lezu për këto jetë botënore, sigurisht nuk i ka pëlqyja jetëa prapa skenes, edhe nuk pra ka një zonë të shkelqyshëm, i marrë lakmijët të kësha pa zonën e ti, pa i këndon këngë të Frank Sinatra's, të këngë të muzikës botënore, po është i punu e, i thëmë kanë herë bënë e këve, po vishë për qefë, ka hobi.
vetëm ka kënu ndasëm, kur është martu, i ka kënu nusës dy kangë, ka bo befasi, për ndryshe se unë i kam dy vajze, po ta faktet kështë i kam tri, e kam edhe nusën e djalit, që është vajze imi. Njëjtë, si kur dy vajze tjera, kam edhe ato si vajze në tijë. Qështë u kriju kjo raport, se vështir me kriju ka njëherë këtë raport me nuset? Po, me njerës të mirë, letëm me kriju i raportet mira. Kur qëllën njeri shumë i mirë, një fat i madhë ka pasë, djali me ka marrë nuset mrekullueshme, dhe ato vajze tjenë me nusën e djali tjenë si kur motra, me zveti. Dhe unë s'mu i daj për i vajzave të mija, jam njëjtë, sikur me vajzat mija, sikur me te. Është fatë. Në faktë, si që keni thënë, 25 vjetë, 25 ditë me bashkëshorten, sëtë, kur fmitë janë rritë, se cilje ka marë rrugën e vetë. Sëtë mungën sëtë, ndështëta, sepse thonë, më shumë në vitet e më vënsh me ndjenë bashkëshorten. Ajo është zbërësi që nuk përmbushet kur, është, po, do të pajtojmë me fatët, me ato që së varen për neve, a i madhizat në ka fali, madhizat në i merë, por du t'jemi falenderus edhe për ato që ne i kalon jetë, sepse në më kalon shëndetin, më kalon zanën, më kalon fëmijët, familjen, dhe nuk i hapë kërkujimet gjitha. Pa i lënë diçka mangu, nuk e lënë, kështu që jemë në umet e i kaluket. Ndoshtë edhe, unë i falenderoj edhe kangës, muzikës, pra që më kanë dihmu që t'jemë ta te i kalej ma letë këtë. Ma dje, ja keni dediku një konga soj, ku mes reshtash thua, syt e tu, unë tu i kujtue, unë i dogja syt e mi. Kur vjen vera me verue, s'pas ka flad hijet pa ty. E ka qenë gjysë me shpirtit tim, edhe njëherë e kam punu atë konga, kur ma, vetëm në studio, edhe një emision televiziv, edhe ata kam desh dyherë të ndërprej, po e te kaljova me ndihimin e publikut, kështu që vetëm studi e këmë kënu. E pse veç dyherë? Yes, nuk... Pse jo me largu malin për mes kongës? Ju e tha që muzika ka qenë nështë ndihmesa më e madhe për juve. E rikëthejet dhimbja. E rikëthejet, nuk është... Konga është emocion. Edhe sahart... Edhe kongë tjera dhëtare, kër i kënej, pa i ndisë më i miknu. Është që me vërtet. Është... Qoftë kongë dashnije, qoftë atë dhëtare, qoftë malet, qoftë gurbetit, e ndjen. Dhe isha njerë një përvitri. Ishëm diku një restoran këtu. I krova kongët e mija, po ishin kongë, kishë pas gurbetëqarë, bukur shumë, e lëpshin kongë një grosh dhej. Ashtë, po sa është brez person të aja kongë, po ata insistun. Disa herë, kër i kreva kongët, ullë në thash, edhe kënova atë kongë. Kër e kënova, o që unë krejtë publiku në kongë. Mu dokë si kështë premjera, di. Edhe pësë zdeja ta këndoja, por nga njëherë edhe e përjeton të një. E përjeton kongën, se është... Dhe në momentit kër e përjeton, sigur është e rëmben edhe emocionet. Ti kër ja publiku të emocionet, aj ta ti këthen emocionet, i përcjell emocionet e këngëtari, dhe është emocion i veçant, është... Jënë disa kongë që t'japin emocionet veçanta. Jo të gjitha, po disa po. Dhe si që është edhe kjo për bashkëshorten, pëse vendoset të mos martueshit kurma? Është pyti e fështirë, po... Gjithmonë peshori e fëmijë më ka peshu ma shumë, kështë që s'kam deshtë ti lëndaj, sepse po ta marrë që dhe njeri më të mirë në botë, pra për fëmijë është një njeri hujtë që a zënë vendin. Kështë që nuk ka mund të i kalej këtë. Ka mund të jetë, ka mund të ndohë dhe kunder ta. Unë e mendojshë asë të ndohë dhe kunder ta, aja si shë martohë i kur. Kështu që... E kam pasë 25 vjetë, të tjera t'ja lanë kohës e kam t'e kaluat të gjendje. Jeta është, jeta vazhdanë. Për mu jetë është fëmit edhe kongët. Dhe unë besoj që fmit kanë qenë ndoshta motivi më i madh që me te i kalu se cilën sfit që t'ka dalë për para dhe gëzojemi shumë që e keni te i kalu ndoshta dhimbjen e madhe që e keni përjetu. Por pavarësisht kësaj ju e ruani një raport shumë të veçantë me familjen e bashkëshortes. Po, u shkoj shpesh, unë qysh kam shku për para ndoshta dhe ma shpesh. E kam vjehrën, këta i thënë gjyshe një piesë, e kam gjallë, është e pa mundën me arë në Kosovë, mësë me shku me pa atë.
edhe ta mishët atje, kam raportet njëjta, si që kam pas edhe maheret, i kam vazhduhe. Edhe fëmija jenë shumë të lidhën me ta, ka pas një familje të shkëllqyshme, dhe i ruaj atë raportet, i kam, ata jenë miqë të përjetëshëm. Pa marë parasysh... Këto e bën një njeri i madh, ha? Ja, gjithë e bën, gjithë e bën. Këto e bën një njeri i madh, me zemër të madhe, që është e vërteta. Gjithë e bën. E thoni shpesh me shakar, nëse s'don me pas probleme me vllahun, këqyre si bagjanak. Ja, ndash me vllahun mos me hin, a ka qenë parodi me Mahmudin e kemi këtu? Ndash me vllahun mos me hin hak, vetëm me këqyre si bagjanak. A është e vërtet kjo tash? Vllapi i gruaje, unë i kam dy bagjana, i kam, po kam raporte të mira, po i kam larg. Njëri është në Danimark, njëri është në Zvicër. Kam pas raporte të mira. Po të largësia në ka... Veç, apo e shë që ja u këthir vlezërve me u konsideru si bagjanaka me zvete? Se kështu ka ardhë koha? Vla për i gruje. Vla për i gruje ka ardhë vakte. Të regojnë, ka shku njënë i ka pyte, që ka i një, dhe i ka vetë njërës të ranë në plashtë, dhe të bagjanaka, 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 ku shkot të dëtë fundit, dhe që ka i një vlazën? Dhe të ishë shërë zotit, se krejt ishin kanë, dhe bagjanaka. Thëtë, na jemi edhe vlazën dhe bagjanaka, thëtë, në 4 orë. Mësu gotë. Të këthejme tek muzika, tek dashnia jote e madhe. Qëfar jeni duke punuar aktualisht? Kom pas disa kong. Në 7 orë kom pas një kong me Ditlindja, ka qenë hit një vjetër. Kom pas me Fjolla Berishen. Pas taj kom pas një potpuri me Mahmutin, një Bleronin, Elizabetin. Kom pas një kong Mirë Më Ngjesat Dheje. Është kong e realizume shumë mirë. Ma vonë kam pas para 2 muaj ka dalë një potpuri Dibran, me kangë Dibranit, vjetrat përpunume me Sala Bekteshin. Tash... Tash po mduke të ke marrë mision me indihmu edhe artistë dhe rinë ka pak, ha? Po, po mundohem. Sa është rëndësishme për ty me ishty ata me u bo pjesë e skenës muzikore? Është shumë rëndësishme se... Se një trampolin, për ta është një bashkune me ty? Unë kam qenë vetë në fillimet e para. Dhe kur një jetë nuk i haroj ata që më kanë hapë derën, sepse një aftën një derë me të hapë dvukël, edhe nëse ki talent, pastaj mund është me depërtuje. Për ndryshe, mundët me u shgënyje, mundët me lanat, edhe pse ka talent. Talent është numër një. Të regon të një kompozitor dhe këngëtar i Dibmir Ditës, të regon të për Kolzefi, të regon të për Qes Zaden. Thot, ka shku një anë, thot, me të Qes Zaden e muarë më bo këngëtar. A i gjati, bukur, bukur është, thot, ullu, thot, këtu, i bje pianos, fillo me këndu, këndo një kongë, fillo dhe një hiq, fillo dhe një hiq, thot, që, po të kemë motër, do të ajap, thot, se këkë i bukur, thot, po për kongë nuk i, thot. A i naltët, do të me të dhonë një nishë për para, pas taj ti 0 ishtën sa dush, 1-0, 2-0, 3, 4, 5 sa dush, me pun ishtën. Por nuk ta dhaj nish për para që 0 sa dush, ta se 0 mbetën. Shtu që është mirë, këngëtarve tri, mundohëm ju ndihmue, po edhe tash e kam një kangë me një këngëtar, nuk është edhe në moshërisht, me Akademit Muzikës, Valmir Shala, një duet ka dalë shumë i mirë, shumë i lezetëshëm. Muzikën e ka punue Drinor Zymberi, është profesor në universitet, tekstin Fatmir Muja, Valmir Shala, edhe unë e kënoj me të kongë, është një kongë në dashë rrinë, dashë qekë, një kongë dashënie, verore, është ritmike. Nëse nuk ka buem, është krya dhe videoklipe, është në procesin e montajës, ha? Nuk është së të bi, por kur të kryhet, i thamë ati, ja u bjenë. Sigurisht, e transmitojmë. Për mirë këtu. E transmitojmë shumë që. Është ka do një kongë shumë e mirë, shumë e lezetshme, ndoshta jashtë, pak jashtë stili tim, por ka dalë shumë kongë e mirë. Kam realizu edhe një kongë për Dibrën, kam edhe disa kongë të dëshmorëve, diku një 6-7 kongë i kam realizu, një 2-3 klipe. Kështë pa ndollë, tash vjen vera, besoj edhe një verë shumë e ngarkume. Po vera është gjithmonë e mirë, se ka detin, ka takimit mërgjëntarë, dasmat, festat, po të bëhet gjithë diaspora po vjenë këtu edhe po e zbukurojnë. Është fatë që edhe pse ka ndalë shumë, tash edhe dyherë në vitë po vinë. Për para njëherë në vitë, tash dyherë në vitë po vinë, sepse ka ndërtu shpijat mira,
kanë bërë standard mirë këtu. Edhe tash edhe mos më desh të prind fëmia, po insistojnë. Marrë në Kosovë, po ndjejnë ma shumë ngrohtësinë e këtuhit. Qysh është ndjenja me i martu kaq shumë çifte në dasma, ku ata duan ti me kumë prezent me pa tjetër? Po është ndjenje mirë, me i bashku njerës, me ju kënduë, kam dodi, kam këndu babes ti, ka ardhë, i kam këndu djalit, ose nipit, sepse kam fillu heret me babën, si fmi kam fillu në përdasma, pastaj, po gjeneratat po kalojnë. Kam dodi të nxansat, ose kam dodi për fmit nxansave të mi, kam këndu, është nërësi, është ndjenjë mirë. Është nërësi e madhe, besë. A i kemi disa pytje të shpejta, me përgjigje të shpejta, për çka pendoheni më shumë në jetë? Nuk pendohem për asgjë. Nuk kisha ndru kur gjë. Zdo dhe jetë ndryshoj asë një pik, asë një presje në jetën të ndë? Jo, asë kisha ndru. Në besimi i te për në njerës, të ka shgënyu në ndikosh në jetën të ndë, qofta dhe në fillimet e karierës? Ato e në kështë, në shtatë cikrimi, jo. Jo kështu. Unë jo mundu edhe, sot kam raporte me gjithë miqte, kolekte, s'kam me kërkend hatar mbetja, diçka, me gjithë kam raporte të mira, mundu e me respektu të gjithë edhe kush jap respekt, me respekt, normal që... Në qëfar profesionis dhe tashi je vetën kur? Dhe pse? Qëfar profesionis? Vitje fështirës, po di... Se cili profesionis ka atë... Për biznis nuk jam. Biznis veni ka që jam. Kush për t'i bëndosmat? A ki nevoj për menagjer? Kam. A i ki menagjeri, no? Biznis jam i dëpt. Biznis nuk shatë dhe shte nuk më shka, nuk e di. Kam atë të mejtë e kam. A është butësia që të karakterizën nështë, a që s'mundësh me prej sanët? Ndoshta. Ja ke lunë menagjerit ndorë krejta? Ja. Pa, unë e mirëna, po mirë me veshë dhëqyshë. Atë ka ngellë na i herë hatri në ndo një kolegë ndërvite? Ja, s'kam. S'kam hatër në vetin. Do me thonë ti si kisi kur këngëtarët që pjën bjetë hatri, jo... Nuk e di se cili ka për vetës. Sëmpiri, jo se boni, jo se... Unë s'filasë për tjertë, por nuk kam pasa si rastën. Në thash me gjithë kam raportet, shkëllqyshë me kam. Me këndë nuk eshe vetën bashkëpune? Ndështë edhe përshka këtë stilit muzikur? Unë kam këndu edhe me këngëtar rap që kënojnë, po nuk shadesht me kënu me ata që kënojnë me tekstet pestat. Në dyta me ta s'ke shadesht me kënu kur, sepse s'ashtë natyrën time dhe i dërgonë mesasht të keqë. Ka këngëtar të rapet shumë mirë që kënojnë tekstet mira. Nështë... Florenti është Ledri, është Goldi, është Genci, Prelvukaj, ka shumë që i japin mesajet mira, kënin kongët mira. Zdo të është, nuk s'ka rëndësi zhandri, është me rëndësi mesajet, teksti me ka i mirë. Nuk ka rëndësi zhandri, është muzikë klasika, është rap, është rock, është populore, është rapsodika, qëka do që tjetë, vetëm ta ketë tekstin e mirë. Ta është krejt kjo pozitivitet që të karakterizon ty? Prej ka? Kush është buremi kësoj energjie pozitive? Se ti, ndoshta trashëgëmija, se dhe babën e kom pas t'il t'urt e kom pas, edhe s'ka ndodhë kur me aprish dasë me ndikuj, të regoj që në ta maheret. Unë, se di, jam tip optimist. Më dhejmë, nështë optimist i pandreqëm, jam shumë optimist, gjithmonë, dhe kjo nështë më kamajtë, dhe s'kom qef kërkush, asë ka nevoj kërkom me urejt, asë me gjeluzu, asë me... Ajo është, se cilje ka vetë, për gjithë ka, kjo qil ka vend për gjithë, edhe në qofshin yje gjithë, ka vend për gjithë, se mja, s'ka nevoj, se cilje ka një diçka që se ka i tjetëri, se cilje ka një bukurit, qoftë vokalit, qoftë interpretimit, qoftë që nuk e ka i tjetëri. Veç duhet me zbulu. Zotin nuk në ka falë gjithë dhe njejtë, në ka falë ndryshëm, por në duhet të gjejmë ku jemi. Në qëfar, ku japim, se dikush është i gjithanëshëm, por për një profesion je maj veçantë, edhe me mujtë me gjithë ku jemi që ato, edhe me kultivu që ato. E përmendë që pozitivitetin e ketë rashëgu prej babës, për qëka cilat ndështë ajon amanetit e babës, amanetit, po them, kushtimisht fjallë që ti kalonë dhe që je mundu me i përcjellë edhe të fmitë të tu pastaj? Ka thonë gjithmonë të jeshtë i sinqert me njerëzit,
Më ka thënë që kur ti thush njerit po, edhe nëse ki dasën familje, do të më shkoj atje ku i ka thënë. Ta kom pas gjithmonë si çështje primare, dhe s'ka ndodhur kur, mi tha diku i vi e nuk vi. Ka ndodhur një rast, një mik i imi më ka pas ndihmu, një mik më regjistru në fakultet atje, e i pata premtu më shku në dasëm. Ka arë njerë, më ka thënë ki, atër me markë, 5.000 markë, i ki dhurat për i meja dhe lypë sa dush, veç hajde, se ju me të keqë, thësh. Edhe 500.000 mjë, se s'vjen shprej, thësh. Ka më shku të ajë, edhe më ko pa pare të ajë, të ajë miku, shoku. Dhe të të fjallë ashtë fjallë, unë lidhëm për fjallë. Edhe kjo më ka ndihmue. Njetë sepse njerëzit nuk pysin ty herë, a vjen, a zvjen. E din, kur i thajmë, jam i lirë, bi, a e është punë e kryinë, veç zotë në rujtë në ishë shëndeta, diçka me konë se mundoh me majtë fjallin. Po për dhe ne kemi shkruar ditë më parë dhe kur u sigurova më bram, u kryta, është e kryme, punë e kryme, Andelin. A ditë që të kam shkru, kom thaj, jam i lirë, vi, u kryja, jam a diskutuat. Dhe në fakt, na ke pas bërë si të kanë atirë mati. Po edhim, disa herë më kam shkru gazetarët edhe Bjëndina edhe pa shkru edhe kjo Blerina për një emision tjetër, Vlera, po televizion e tjera, po për zotën kur po vi... Ngarkesë e madhe dhe angazhimet e mdoja. Knaqësi e madhe që ke qenë në studio sot, për neve ishte qef i madhe dhe përshpresojmë që të kemi gjatë në skenën muzikore me këngët e tuat veçanta. Falënderit, unë prizanit falë zotit jam mirë. Dhe kjo ka rëndësi. Dhe pasi pishnet jam mirë, prizanit po, do të vazhdoj të këndoj satë një epshën dhe të zotit. Dhe edhe pse tash me lanë kam... Kam bagash mjeftë, por zdo të ndalim, sa të punë zanën, do të vazhdoj. Jo, deri sa të djeshë të ndoshë e mirë, është gjuna dhe me unalë, që është e vërtita. Po, kjo është e shpirt në ore, si kur të roken emocionet, qoftë krimit, qoftë kanges, nuk të lanë nërhatë deri sa të realizojsh ato, kjo është diçka shpirt në ore, është ushqim shpirt në ore, që ne mund të... Ushqimin e përdorim për me majtë organizmin, por shpirtin së në manë, shpirtin me majtë me qoftë ata që kanë zanat profesionin, kongën, iman konga, shëshnija, misia, kajtë të tjera të janë që përbojnë atë ushqimin shpirtinor. Dhe për neve konga është ushqimi shpirtit është. Falenderoj shumë edhe njerë, falenderit edhe për energjin e mirë që nga sole në studio dhe ishte pa diskutim knasje jashtë zakonshme që ke qenë këto. Ishte knasje veçantë edhe për mua, falenderit shumë, stafit juj, Florentit, një këngëtari veçantë, vërë e këmë përcirë dhe dhe mba heret, i këndonë me shumë mjeshtëri edhe këngë të Shkodrane, edhe të Shqipnisë mesme, edhe të Kosovës, i këmë përcirë dhe shumë ato dhe... Jo vetëm publikisht, ma ka thonë edhe gjatë bisedave private. Falemderit, jashtë zakone shumë, pëmbod, qefi jashtë zakone shumë, falemderit, edhe që egzistoni si shembul, se s'pas në dëgju ma heret, një artisti ka libri t'il me pas kësi loj... Më thonë, kësi loj qasje ndaj muzikës edhe fantastikës, sinë që ishë përmbo shumë qefi që kemi kësi shqiptarët. Falënderit, jeshtë dhe përmë shumë. Falënderit shumë edhe njerë, knajtësi e madhe. Po shkojmë marketing dhe këthejemi shumë.